Këshilli i Evropës pritet të votojë për raportin e Dora Bakojanis, që i hap rrugë hyrjes së Kosovës si anëtare e këtij institucioni. Gjatë fjalës së saj, Dora Bakojanis ju bëri thirrje vendeve që sinjojnë Kosovën që të votojnë pronë, ndërsa shtoi se kriteret e pranimit nuk kanë të bëjnë me kundërshtimet e tyre. Unë shpresoj që sot Asambleja e Parlamentit të mëngizojë nevojën për të vendosur nën çadrën demokratike të kulturës evropiane 2 milion evropian të tjerë, duke i mbrojtur ata nga problematikat që përmenda. Në një aspekt më personal, që kur raporti u bë publik, kam marrë kritika të forta dhe sulme personale për mënyrën se si unë reagova. Komentet më agresive janë bërë nga përfaqësuesit e vendeve anëtare që nuk e njohin Kosovën. Do të shpresoja që të jenë guximtar sepse në realitet çështjet e tyre nuk janë të njëjtat me Kosovën. Nuk do të ketë asnjë parakusht mbi nevojën që këto anëtar të suportojnë një raport pozitiv për arsyen se kundërshtimet e tyre nuk kanë të bëjnë asgjë me kriteret e pranimit që raporti ekzaminoi. Ata kundërshtojnë idenë e një shteti të Kosovës dhe nëse ata janë të duhura, do të ishte më kurajoze nëse do të kishin vendosur të qëndronin në këtë pikë. Raporti nuk ka asnjë pikënisje në çështjen e shtetësisë, u shpreh mes të tjerash Bakojanis.